Shkolla Gjergj Kastrioti në Lezhë ka mbyllur javën olimpike, një javë e cila ka qenë mbushur plot me aktivitete sportive dhe artistike. Nxënësit e kësaj shkolle në bashkëpunim me mësuesit e tyre kanë organizuar një aktivitet të larmishëm. Drejtori i shkollës Gjergj Kastrioti, Bardhok Lleshi, ka treguar se qëllimi i këtij aktiviteti është përfshirja, angazhimi dhe largimi nxënësve nga vesi tek qija. Në kuadër të javës olimpike, Ministria e Arsimit në bashkëpunim me Komitetin Olimpik Shqiptar, normalisht edhe në bashkëpunim ne me ta, kemi organizuar këtë aktivitet. Kjo është dita përmbyllëse, sepse janë zhvilluar javën që shkoi janë zhvilluar edhe aktivitete të tjera, si neshe futbolli, voleybolli, basketbolli. Dhe kjo është finalja ku ne po zhvillojmë pikërisht pra javën, është mbyllja e këtyre aktiviteteve. Kjo bëhet normalisht me një qëllim, edukimin e brezave, pra këtyre nxënësve, me dëshirën për sportin, me atë çfarë ne na ofron, dhe normalisht edhe me pikasin e talenteve të reja që ne shikojmë që janë me të ardhme. Në ambientet e kësaj shkolle janë organizuar një serë lojrash në disiplinat të ndryshme, si futbol, volejbol e basketbol, ku nxënësit performuan me veshje sportive. Ata demonstruan edhe ndezjen e pishtarit si simboli lojrave olimpike, simboli cili ka ardhur që nga lashtësia deri në ditët tona, duke përcjellë mesazhe se sporti edukon shpirtin e një konkurrence pozitive.